Sa subjekta biznese? Atë subjekte aktiv që janë në qytetin e Gramshit, janë gjithsej 440 subjekte. Gjatë vitit 2024 janë hapur 10 subjekte të reja. Do të thashë fushë janë këto? Kryesisht janë në fushën e profesioneve të reja. Dhe janë subjekte të cilët janë hapur nga moshën të reja. Ka interes, ka kërkesa të tjera për të hapur biznese? Për momentin s'kemi patur, to që janë, domethënë, janë aktiv. Hapjen e bizneseve, a janë korrekt për sa i përket pagesave ndaj bashkisë subjektet, po thuaj se 90% 95% e subjektet janë subjekte korrekte, të cilat lejojnë detyrimet vendore. Çfarë mbetet për ju për ta riparuar në të ardhmen? Në që se vazhdojmë shumë këto ritme, dhe sa se jemi mirë, dhe më thëmë nuk e ecë në të rrugë, në subjektet e qytetit tonë. Abi şu